Mirëmëngjes. Ju mirëpresim çdo ditë në Vilën 24. Mirë se vini edhe sot. Ju ftoj më një herë në kuzhinë me dy receta të përzgjedhura nga Ida edhe sot. Dy receta të kripura të dyja. Sot do të përgatisim kalamar të mbushur dhe do të përgatisim edhe një sallat me kuskus. Mrekulli. Dy receta të shishme, dy receta të shëndetshme sot, ditën e hënë dhe ditën e mërkur veçanërisht e kemi me receta të përzgjedhura për personat të cilët ndjekin një regjim ushqimor të pasur, të larmishëm dhe të shëndetshëm. Ida ndalet në dyqanet në Ranzi për të bërë blerjet përzgjedhjet e produkteve dhe ja ku jemi sot me këto dy receta të kripura që përgatisim. Atëherë, kamar, merë një tre kalamar të mdhenj, do ju sugjeroja. Un kam marr 3-4 të pak më të vegjël, se nuk gjeta nga ata të mdhenjt. Janë kaq dhe janë edhe këta perfekt për t'i mbushur. Do t'i mbushim me oriz basmati nga brenda. Këtu kam këmbët e kalamarve, të cilët i kam prerë. Dhe në fakt në recetë nuk e kam shënuar një qep të njom, por e kam shtuar duke qenë se kisha qep të njoma. Për recetën me kuskus, i shtova një edhe mbushje së kalamarve, që gjithsesi nuk ja prishin shijen, por vetë se ja shtojnë. Mrekulli, dhe me qënëse Ida para prezentoi përbërësit, edhe shtuar e pasuruar kjo edhe nga lista që do të kemi mundësin të shohim grafikisht, që edhe ju ta keni më të lehtë për të orientuar se cilët janë përbërësit që ju duhen për të gatuar kalamar të mbushur. 3 kalamar mesatar, 2 luk spika fishe, 1 portokal, 1 limon, 1 luk kaperi, 100 gram oriz basmati, krip, piper i zi, piper i kuq dhe vaj ulliri. Ida, kam gjithmonë dyshimin, mos ndoshta i lexoj shumë shpejt për bërësit, mos duhet të jenë pak më e ngadalt? Pak shpejt. I lexoj pak shpejt? Pak shpejt, po. Ju lutem regjia, edhe një herë, ju lutem grafikisht për bërësit. Për të përgatitur kalamar të mbushur, nevojiten 3 kalamar mesatar, 2 lug stika pishe, 1 portokal, 1 limon, 1 lug kaperi, 100 gram oriz basmati, krip, piper i zi, piper i kuq dhe vaj ulliri. Më mirë kështu? Po, shumë më mirë. Atëherë jam duke skuqur dhe këmbët e kalamarve, bashkë me qepën e njom dhe do të shtoj një dy lugë kaperi, opa, u hap. Po. I gjeni në dyqanet në Ranzi, në paketimet të ndryshme, me përmasat të vogla e të mëdha, për ajtë sa nevojkeni. Gjeni dhe lule kaperi. Po. Frutat e kaperi, si thon fruti dike. Frutat e kaperi, po. Se janë, nuk janë të mamë lule, por janë shumë të lezeqme dhe ato, kanë shije shumë të mirë. Ja, shtuam këtu edhe kaperit. Vazhdoj pak me lëkurën e një limoni. Limoni, ngjyrë portokalli. Kështu ishin limonat sot e pazari. Shumë mirë. Nuk mora nga shtëpia, harrova në fakt dhe e bleva në pazar. Po e thash me qënë se ishte dhe lëngu i portokalit për të bërë diferencën, pra ndaj e evidentova. Duket portokalli, kjo e ka dhe lëkurë, nuk e ka kështu. Pa tjetër që duket edhe në formë, edhe lëkura e limonit e gjithmonë shumë e lëmruar se sa lëkura e portokalit. Këta janë dhe plot me lëngë. Po, është e vërtet. Ja, unë zbut direkt. Kjo është receta e parë me cilën Ida nisi nga puna nga prezantoi se si do ta përgatisim, se si do ta gatuajmë. Nga ana tjetër, po shoh kungull, portokalli, qep të njoma, fletëza bajamesh, limon, portokall, kemi qishra këtu? Po, qishra kemi. Dhe i shtojmë dhe ca qishra salatës. Kastraveca turshi. Kastraveca turshi për të balancuar paka të butësinë e shijeve. Edhe hudra. Po, edhe hudra. Për të zbutur, për të bërë pak më të athët dhe për të ndryshuar pak shijen e butë që do t'i japi kungulli portokalli gatimit. Më pëlqen shumë kombinimi që Ida i bën sot kuskusit. Edhe është ndër recetat më të shpejta që mund të përgatiten kuskusi. Pra është nga ato receta që gatuhen vetë, në qoftë se nuk keni kohë për të përgatitur diçka për të
për të kaluar një kohë të caktuar në kuzhinë, sa duhet të themi që kuzhina kërkon në kohën e saj dhe sa më ngadalë ne t'i përgatisim recetat, sa më ngadalë t'i përgatisim si gjellën, ashtu edhe recetat e tjera, aq më të mira dalin, por jo gjithmonë kemi kohën në favorin ton, dhe prandaj Ida na pasuron me ide për receta që gatuhen sa hapë mbyllësit. Shtova piper të zi, shtova krip, po? Pak piper të kuq, pak. Do të shtoj edhe pak orizë, ka më shumë kalamar, kjo varet edhe në gasasia kalamarve, orizë bazmati zeba, është orizi më i mirë bazmati që ekziston. E gjeni në dyqanet në Ranzi. Ja, dhe pak akoma, dhe nëse do ju ngelet e shtoni në tavë, nuk ka asnjë problem. Atëherë, ja, e gjeni në dyqanet në Ranzi, mbyllet me zinxhirin këtu. Po, edhe është shumë praktik. E gjeni në këtë paketim, edhe në paketim më të madh. Më të madh, që është për restorante. Për restorante, apo për zonjat që preferojnë të bëjnë furnizimin... Po, e vërtet. Sezonal. Atëherë. Duket mbushja që është fantastike. Po, vërtet, edhe pas ka një aromë shumë të mirë. Do t'i shtoj edhe... Lëngun e portokalit. Lëngun e portokalit. Sa interesante, është tonë që tani. Po, është shuaj me lëngë portokali, orizin. Tu s'kishte... Tu ka një farë. E kujdesshme dhe detajiste Ida. E, po, ja, më ra, ajo, gjysma e farës që... Po, do t'a heqesh. E gjetëm edhe gjysmën e farës, ja t'i largoj këto. Bukur. Përgatisim kalamar të mbushur sot, një recet shumë e freskët edhe ftuese, një recet shumë e shishme kjo që Ida na propozon. Cil prap që të vendos kalamarët këtu. Ndërko, do të prezentojmë edhe radhën e punës, se si do të vjojmë përgatitjen e kuskusit? Do të vendosim ujë për të zjerë, dhe do të skuqim kungullin portokalli, e skuqim në tigan, ose e fusim në furë për të pjekur, asë një ndryshim për më kolaj, biles kemi kohë shumë, të vendos pak, po, ti organizoj dhe këtej, dhe kur të këthejmi, do të kemi shumë pak gjëra për të përgatitur. Ja, s'po më, ka marë error, Bruna, kur vendos diçka gabimisht. Me dorën tënde zgjidhet. Do mjapësht pak vajnë e ullirit. Dakord. Kemi kungull portokalli, duke që se dje unë kisha marrë kungull portokalli. Po. Dhe përgatita këtu një tavë. Po, qëfar tave? Po, qëfar tave? Nëse dëshëroni të gatuani, kaloni me njëherë në kanalin tonë në YouTube, aty ku gjeni receta që përgatitëm dje dhe çdo ditë më herët. Këtu në vire 24 dhe do të merrni ide të shkëlqyra për recetat dhe për tryezën tua, jam e bindur se do të keni një dietë shumë të larmishme në këtë mënyrë, receta që përgatiten sa hapë mbyllësit, receta të thjeshta, të shpejta, plotësie, edhe të shëndetshme, gjithashtu të përzgjedhura me shumë kujdes nga Ida. Çdo ditë sjell receta të cilat pasi përgatisni një herë në shtëpinë tua, jam e bindur se nuk ndaheni më prej recetave të saj. Ida është shumë e kujdesshme që të sjell më të mirën për ju, i teston disa herë përpara se ti prezantoj këtu në vilën 24. I shtova pak ujë orizit. Edhe, me lejo ta them këtë të fundit, po? Të gjithë në antarët e vilës 24, jemi shumë të knashur dhe të lumtur nga recetat e Idës. Faleminderit. Atëherë, kam shtuar këtu një masë gjysmë me ujë. Po? Do të shtoj edhe pak erëza për mishpule, në mënyrë që t'i ja pak aromën kuskusit, dhe sa po të nxe, do të shtoj një masë me kuskus. Kaq. Kjo ishte përgatitja e kuskusit. Po, për momentin, do të skuqim kungullin, ose do të apjekim si që thash, kungullin portokallin në kubik, dhe këtu një mas e gjysëm me ujë, dhe një mas me kuskus. Më pyesin, pavarësisht se e them, shpesher, që po nuk gatuhet, nuk zihet kuskusi, është aq i imët, është aq i holl, nuk është as pak gluten, nuk është as superfood. Kuskusi është një produkt i cili e ka derivati nga makarona. Shumë i imët, gatuhet shumë shpejt dhe për këtë arsye ne zjejmë ujin dhe tek uji i zjer shtojmë dhe një masë me kuskus. Një masë gjysmë me ujë, një me kuskus. Kaq është shumë i thjeshtë dhe do të shtoj edhe pak vaj. Ja, dhe vaj këtu.
edhe krip nuk ka nevoj, unë ja shtoj vajnë thjesht për ta bërë më të shkrifët, por ne do të përgatisim një salcë të cilën do ta bëjmë me lëngun e portokallit, do t'i shtojmë dhe lëkur limoni, me lëngun e limonit, më fal, do t'i shtojmë dhe lëkur portokalli, dhe do dalë një salcë të cilën ne do ja shtojmë sallatës, por jo dhe shumë aciditet, sepse kemi dhe kastraveca turshi, që ato kanë aciditetin e mjaftueshëm për sallatën. Prandaj thash që e bëjmë me kungull portokalli dhe i shtoj dhe kastraveca turshi, sepse kungulli vjen shumë i butë, vjen shumë, ka një shije paksa si neutrale dhe ja thekson shijen prania e kastravecit turshi. Ja kështu vendose balancat i një recetë ushqimore dhe Ida ka përzgjedhur produktet e duhura për të bërë këtë kombinim. Përgatisim edhe kuskusin dhe kalamarët e mbushur sot. Dhe çfarë do t'i shtojmë ne ekstra kalamarëve? Do t'i shtojmë ekstra dhe stika pishe. Stika pishe bashkë me orizin japi një shije shumë të mirë. Ne mund t'i shtojmë edhe rrush të thatë, por ja kam frikën rrushit të thatë, se ta bëj shumë të ëmbël, me gjithë se shkon, por kam frikë se do ja ndryshoj pak shijen kalamarit. Kështu që mos e tentoni, që ndroni tek stikat, sa po të avulloj pak uji që unë i kam shtuar, ju mund t'i shuani edhe me verë. Ne kemi dhe verë, unë kam në fakt të kuqe atë verë masala, dhe nuk doja t'i ndryshoja ngjyrën, prandaj nuk ja shtova që është verë masala që ne përdorim. Vura re që nuk dëshiroj t'i ndryshoje ngjyrën, edhe sepse sot shtove shumë pak, pak fare piper të kuq. Pak piper të kuq, që është erza e preferuar e Idës. Dhe këtu, në këtë pikë që ne kemi arritur që nuk ka edhe shumë lëngje, do t'i shtoj edhe stikat e pishës. Stikat e pishës i gjeni në dyqanet, në ranzë, i gjeni në frigorifer, se mos shkoni dhe thoni nuk ishte stika pishe. I gjeni në frigorifer dhe në paketimet të vogla në mos gaboj, po në frigorifer dhe ju merrni sa të doni. Është e rëndësishme edhe mënyra se si vinë të organizuara, se si ruhen produktet për para se ju t'i merrni në shtëpinë tuaj. Treguesi seriozitetit të linjës marketeve, dyqaneve në Ranzi, të cilët përzgjedhin më të mirën për ne, për ju. Sjellin produkte nga të gjitha vendet e botës, produkte të përzgjedhura, ne kemi patur mundësinë t'u prezantojmë një pjesë të madhe të tyre, t'i gatuajmë, t'i përgatisim këtu në Vilën 24. Çdo gjë që kërkoni e keni aty nga kuzhina aziatike, kuzhinat orientale, ka shumë gjëra në dyqanet në Ranzi. Edhe veçanërisht super ushqimet. Që shikojmë reklamat të huaja dhe themi... Ku t'i gjej? Po. Tani është e lehtë në Shqipëri për t'i gjetur gjithë shka që kërkon. Dhe si që të dhe ti, edhe super ushqimet. Po. Filloj të skuqet edhe pungullin. Filloj të skuqet pungullin, ndërko. Pa ja, e kalova këtu. Do të mbushim kalamarin e parë, Ida, që ta prezantojmë dhe pastaj të vijon? Do të mbushim kalamarin dhe gjo, do t'i kaloj shumë pak tu në tigan, në zgarë dhe pastaj do t'i vendos në furë. Në zgarë do t'i lë në maksimale, sa të marri pakat e ngjyrën nga jashtë të zgarës dhe do t'i vendos në furë me 220 gradë për 25 minuta afërsisht, sepse kalamari gatuhet shumë shpejtë. Si që ta kam thënë edhe njërë tjetër. Ma ke thënë, edhe unë e kam marë mësimin tim, kalamari gatuhet shpejt. Tani, do më duhet pak luga, Bruna, marë një luk tu, por një atë marë këtë, që është e rumbullakët edhe e pus kolaj. Tani është e thjeshtë, mbushjen e përgatitur, apo hargjin, më thënë ndryshe hargjin, njëse po kaloj këte Ida. Hargjin e përgatitur. E vendosim brënda kalamarit, në zgarë. Do të vendosim në zgarë, po, tani mua do më mbetet pak, do ja vendos në fund të tavës ndoshta, orizin, që mos ta qëjmë dëmë, sepse është shumë i shishëm, dhe ka dhe këto bishtat këmbët e kalamarve më saktë. Kemi akoma për të mbushur, se kështu duke ndëgjil, po marrin goxha brënda. E vërtet, kështu që bërë mirë që ishtove dhe pak sasi të orizit. Dhe do të shtëme dhe pak ujë në tavë, do t'i le të hapur, ja, unë bëllë direkt gryka këtyre të kuren. Unë nuk të ndimoj do të në këtë rast, kështu që duhet të veprosh vetë. Të kuren vetë këta.
sa për i parit jetë gati, e vendosim në zgarë, për ta memorizuar edhe zonja që të marri pak ngjyrë nga jashtë, kaq. Dhe pastaj në furë, do t'i shtoj dhe pak ujë brenda. Gati për ta vendosur në zgarita. Ja, kështu e mbushim. Mund ta mbyllim edhe me një kunj, dhe mbësh. Por do ta lë hapur unë që të shtoj dhe pak ujë në tavë dhe të gatuhet pak nga brenda. Vetëm nga jashtë, pak vaj ulliri sa të marri ato vizat. Ja filloj me një herë. Po. Kjo është procedura se si do të bëjoj përgatitja e tavës me kalamar që Ida propozon sot. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, më pas Departamenti Informacionit të News 24 dhe unë e Ida ju presim këtu në kuzhinë për ju treguar vijimin e përgatitjes së të dyja recetave të shishme. Mirë se riktheheni në kuzhinën e Vilës 24, faleminderit që qëndroni gjithmonë në shoqërinë e News 24. Jemi me Idën Duarart në kuzhinë e cila tashmë kalamaret i ka vendosur në furë dhe pas pak do t'i prezantoj gati dhe po përgatisim një salatë shumë të shishme dhe të shëndetshme me kuskus dhe kungull portokalli që tashmë është skuqur. Do të shtojmë qep të njoma. Qep të njoma. Kemi kastraveca të ushqin që Ida i ka perë i preva dhe i shtova. Në feta të vogla, apo në rota rosa. Ashtu. Dhe kemi lëngun e një limoni këtu, se më ka ngel një fije nga kjo që jam shirë. Peceta. Edhe lëkurën e portokalit, nërko mund të shtojmë edhe pak mjalt, nëse duham të abim pak të ëmbël. Do t'i shtosh apo jo? Ja, e kap mjaltin se e kam poshtë në raft, një sekund, ose nuk ja shtojmë, si pas dëshires është. Mendoj se janë mjaftu e shumë të ëmbël në këtë rast kungujt. Kungujt, për t'i shtuar edhe mjaltin. Tani, ku e kam mos po gjia të rasin, e vogël, do t'më duhet të marrë. Ku është raksja? E vogël e Idës. Ndërkohë, shohim grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për salatën me kuskus që jemi duke përgatitur në këto momente. Nevojitet një gotë kuskus, 4-5 lukë qiqra, 2 lukë bajame, 300 gram kungull portokalli në copa, një qepë njom, 3-4 kastraveca të vegjël turshi, gjethe mente, vaj ulliri, 2 thelpin hudra, rip dhe lënguj një limoni. Dhe Ida na surprizon me tavën me kalamar. Se kam ne për mjaltin gati, e kisha mjaltin unë. E di që i ke gati të gjitha, nuk të gjen as njëherë të pa përgatitur. Mjalt shumë lulesh? Po. E gjeni në dyqanet në Ranzi gjithashtu? Edhe kalamarët kanë dalë perfekt. Nuk e gjetë rasën e vogël. Jo. Do të veprojme të madhe. E diku e ka vendosur unë një vënd që tani nuk e marrë dot. Pas ka një vënd sekret në kuzhinën tonë. E morëm vesh sot. Veti pshe dhe pas ta i kërkoj, do më japësh pak edhe vajnë e ullirit, ishtëm dhe vaj ullirit, ndërko që ishtova dhe hudra brënda. Në pojti, përstasie. Bol. Edhe krazoj vetë. Pa tjetër, ajo është puna ime, për këte jam perfekcionuar. Atëmë. Jam bërë specialiste për gatitjes e salcave të salatës. Do të shtojmë edhe qiqrat. Ka shumë salcë e salate që kemi të reguar ne. Do të ishte më katë të mund si përgatisni në shtëpijim. Pa, përgatë. Janë përbërësit që ishtoni, të ndarë nga njëri tjetri, kërësisht uthullën apo lëngun e limonit në vajnë e ullirit, po kër i bënë bashkë. Uj qishrave. Salca bëhet kremoze, po. Uj qishrave, që shuhet ndryshe dhe aqua faba. Dhe është shumë i mirë. Veganët e përdorin e rahin, si të bardën e vezës. Ashtu? Pa. Po nëse ere, ndryshon trajta? Bët shkum, pa. Përgatitet të përfshjet në recetat ndryshme? Në recetat vegane. Po pavarësisht i apo si e vegan,
Personat që është... preferojnë të hanë gjithçka mund të hanë edhe këtë apo jo? Po, sigurisht. Ishtova dhe me çfarë kombinon? Mente. Të them të drejtën, nuk e kam përgatitur. Di që e bëjnë, nuk e kam provuar, të jem e sinqert, mos të gënjej, sepse nuk është se ja ku i keni, këto janë shishrat që gjeni të gatshëm në dyqanet në Randzi. Po. Jo, më pëlqen shumë kur e tregon ashtu si është. Po, pra, e di që e përgatisin, ka përbërës, ka produkte cilat i ka testuar edhe tregon për to si kunder, ka të tjera, pavarësisht se kalon pjesën më të madhe të ditës në kuzhinë me përbërës të ndryshëm në përduar, ka disa gjëra që nuk i ka provuar, nuk merë për sipër, të japë mend për to. Ta çmoj shumë këtë gjë. Faleminderit, ja edhe kuskusi këtu. Gati. Unë i përdora që të gjithë i shkrifët ka dal. Ja. E shkriftojnë me pirun. 1/2 e kam asën kuskusi. Po. Do të ashtojmë këtu. Aroma e mentes ndihet aroma në të gjithë kushinën. Sa e sola ishte në fakt, po mente është. Mente freskët. E pasuron kaq shumë recetën. Nëse nuk kanë mente zonjat, në çfarë mund ta zhvendësojnë? Majdanoz. Majdanozi. Ne themi sallat bruna, por kjo mund të jetë edhe një shoqërues i mishit. Mos ta harrojmë që tani do t'i shtojmë edhe salcën. Gati. Do t'i shtojmë edhe salcën si e kemi bërë. Perfekte, si është bërë. Salca është kremoze. Ja shtojmë salatës tonë. Do të bëj lidhjen e të gjithë përbërësve dhe gati për të shërbyer. Ne kam vendosur disa gjethe salate jeshile aty për ta shërbyer me salatën jeshile. Se provova pakun. Ha, paha. Jo, të lutem, e përsërit edhe njerë veprimin? Po jo, duhet. Me girdin tjetër. Ja, kështu. Në fakt, kur gatuaj këtu dhe pastaj provoj gjërat, ja bëj edhe gjithë presin atë muzikën, po, ja bëj reagimin e idës. Ups, e hodha në tokë, ja, shef. Shërbem edhe bukur, brënda shtratit të kryuar nga salata jeshile. Sa mirë kemi arritur në pikën që njëra e nis fjalinë edhe përfundon tjetra. Te kemi pak më të madhe. Do pak më tepër. Pa. Fletëzat e bajames dhe ashtu është nga sipër. Galart, po. Ose bajame të thërmuar. Po t'ja shtojmë bajame sepse i jep e plotëson shien. Gati. Tani të bëjmë dhe punët e shtëpisë, për para se themi kemi përfunduar këtu në kuzhinë me dy recetat e propozuara e të gatuara edhe sot nga Ida. Kalamar, një tavë me kalamar të mbushur dhe sallat me kuskus. Ç'të them, Ida? Je fantastike. Faleminderit. Je fantastike, të lumshin duart. Shumë faleminderit, mbaruam ne. Mbaruam, ju gjeni këto receta dhe të gjitha recetat e përgatitura në Vilën 24 në kanalin ton në YouTube, Vila 24. Në siglën e rubrikës çfarë ka për drekë, receta nga zonja Eneida, janë të renditura të gjitha recetat. Gjithashtu mund t'i riktheni edhe arkivës së pafund me të Vilës 24. E njëjta gjë edhe në Balkan Web. Të përshkruar në detaje, i hidhni një sy dhe jam e sigurt se do të keni një rezultat të shkëlqyer të recetës që përzgjidhni. Faleminderit Ida. Faleminderit Bruna. Shkojmë në një hapësirë publicitare. Mirupafshim.